dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës. Këtë emision e kam pritur me shumë kënaqësi, sepse të gjurmosh në thellësi, në brendësi të origjinës sonë, të origjinës së gjuhës sonë, edhe të kesh përballë një profesor kaq të shquar si Vincenz Marku, profesor i letërsisë dhe gjuhës shqipe, i cili ka sjell mjaft vepra, por sot vjen me gërmimet e tij, do të thoja, një arkeolog i gjuhës shqipe, një arkeolog i origjinave të shqipes në librin më të lashtë të minjohur të shqipes, Mesharin e Gjon Buzukut. Ai sjell këtu librat e tij, vëllimin e parë dhe vëllimin e dytë të Buzuku i lehtë lexueshëm. Të sqarojmë pak a shumë edhe kuptimin e kësaj fjale, por një fjalë që nxjerr në dukje edhe përmbajtjen e këtyre studimeve. Profesor Vincenzi, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Në radhë parë të falenderoj zotin Rafael për ftesën, si drejtuesi i këtij emisioni, falenderoj edhe zotin Ganiq, presidentin e televizionit tuaj, por nuk mund të rri këtu pa falendëruar edhe shoqatën panshqiptare Vatra, e cila më mundsoi vizitën time këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe veçanërisht këtu në Michigan. Duke falendëruar ju televizorin dhe Vatrën, unë jam shpreh minjohen time për këtë mundësi që më jepni për të shpjeguar dhe për të paraqitur për publikun, për bashkëtarët e mi, dy studimet e mia më të fundit mbi veprën Mesharit e Gjon Buzukut. Kjo vepër faktikisht me që ju e përcaktuat edhe pyetjen e parë duke thënë që në titull se Buzuku i lehtë lexueshëm në kuptoj disa gjëra, kjo ka ndodhur faktin se vepra e Buzukut gjithmonë për mua, por edhe për gjithë studentët ka paraqitur një vështirësi shumë të lartë për të marrë me te. Dhe fillimisht unë kam jetuar gjithmonë me këtë vështirësinë e madhe por njëherë, po gjithkohës mendoja, por unë merrem me frëngjishtin e vjetër, merrem me greqishtin e vjetër, me latinishtën e vjetër, si është të mundur që ky libër që me atë faqen e zezë ishte si ngjyrën e zezë të botimi i 68-ës, 68-69 i Qabejt, i 58 është i Namik Resulit, që ne mos mund ta lexojmë, ta deshifrojmë, gati ishte sikur shija hieroglife, jo sikur shija gjuhën time. Dhe në këtë aspekt unë vendosa një ditë prej ditësh të shoh, të çfarë ndodh me veprën e Buzukut dhe ku janë arritjet deri më sot të kësaj vepre. Ktu filloi puna për këtë vepër dhe arritën në përfundimin që me një studim të thellur dhe me studimin e alfabetit të kohës, po dhe alfabeteve të kohës, të kuptoj që ky tekst është lehtësisht i lexueshëm, jo vështirësisht i lexueshëm, por lehtësisht i lexueshëm. Po mund ta lexojmë sot ashtu siç është, apo do ta lexojmë nëpërmjet udhëzuesit, do ta gjuaja kështu. Tu në secilin nga botimet unë kam vendosur edhe një aparat kritik, studimor, i cili mundson lexuesin për të futur në mënyrë graduale te kjo vepër, por njëkohësisht kam sjellë të gjitha rregullat e drejtshqiptimit, drejtshkrimit dhe drejtshqiptimit mundshëm. Këtu do të ndalem pak te drejtshqiptimi i mundshëm, sepse shpesh është folur që çfarë drejtshqiptimi do të japim kësaj vepre ose cilët ishin përpjekjet e mëhershme, si të Resulit, si të Justin Rrotës, si të Qabejt, por edhe të tjerëve që janë marrë me këtë vepër. Unë mendoj faktikisht që drejtshkrimi i veprës Buzukut, që ta paracaktoj që në fillim, domethënë, është mbështetur tek drejtshkrimi dhe drejtshqiptimi i një vepre të një humanisti të madh evropian që quhet Erasmus i Rotterdamit. Ai përcaktoi ligjet, parimet e drejtshqiptimit dhe drejtshkrimit të latinishtës dhe të greqishtës në vitin 1528. Unë nuk mendoj që Buzuku i ka shpëtuar këtyre lisive të drejtshqiptimit dhe drejtshkrimit, kur kjo vepër e Erasmusit u mor edhe nga kisha, edhe nga gjithë studiuesit si e mirë qenë për drejtshqiptimin dhe drejtshkrimin
latinishtës dhe greqisë. Pra, u pranun rregullat dhe parimet e tij. Më të roqi vëmendjen, gjithmonë përdoret në gluhën tonë, jo në gjuhën. A është kjo drejt shqiptim, apo është e njëjta dukuri që ndodh edhe për shembull me çamërishtën? Unë mendoj që drejt shqiptimi duhet kemi kujdes të madh me drejt shqiptimin e Bozukut, sepse ne kur flasim për drejt shqiptim, ne nisim një herë nga marrëdhënia jonë me gjuhën e standardizuar. Po. Por do të kemi parasysh që kur shkroi Bozuku në vitin 1555, përpara dhe votimi i saj vepre me 5 janar, unë nuk mendoj që Bozuku ose të kishte ide një kojne apo të kishte idenë, ai thjesht po përgatiste një meshar me mira vështirësi që i paraqiste kjo vepër, kjo sipërmarrje për botimin, për vështirësitë e botimit, për shpenzimet e botimit e për gjitha këto më radh, por ai përgatiti një vepër mendojon për atë publik që po shitet gradualisht që po e humte. Ashtu duket sikur flitet në Jo, që në fillim ai e thot atë për të mos u dar. Po, ai pikërisht e bën këtë vepër dhe unë mendoj që vepra gluha, ne lexojmë sot gluha, por nuk kanë se unë nuk mendoj që është ka përfunduar, domethënë mundësia për të zbulu vërtet drejt shqiptimin e Bozukut, sepse po e shpjegoj pse. Ne nuk njohim me metodat sot shkencore dialektet që kemi sot, nuk i njohim mirë, sepse për pamundësitë e një shteti që sapo kryu në 1912-ën, për vështirësitë që hasi vazhdimisht edukimi i qytetarëve, arsimimi, shkolla lartë, gjitha këto, ne nuk kemi sot studimet fonetike me baza të dokumentuar shkencore përmes aparateve, po themi, që masin rezonancët e tingujve, për ditë nëse ne sot, për shembull si e shqipton një D, një Shkodran si e shqipton një D, një Tiranas po si e shqipton një Korçar apo një Gjirokasit. Po marrim një fonem, Jo, ke shumë të drejtë, po të krahasoj me arboristen, dhe pavarësisht ata thonë jemi geg, për shembull, se varet edhe aty se nga kanë ardhur. Shqiptimi i tyre është gati tosk, sepse nuk ishin nda akoma dialektet. Nuk është, jemi një fazë faktikisht që të vështirë, vështirësisht e zbulueshme, sepse s'pari ne duhet të studiojmë në sinkroni dialekte përmes dokumenteve fonetike. Në për laboratorët ndryshme fonetike dhe pastaj pasi të saksojmë mirë dialektet, variantet e dialektet, në dialektet të folme të ndryshme, atëherë ne, edhe pasi të kemi nxjerrë përfundimet e përgjithshme dhe duhura, pastaj duhet pa me kujdes edhe zhvillimet në rrafshet sinkronike, duke hinë diakroni, por gjithmonë duke prej rrafshet sinkronike të zhvillimet edhe gjuhë ndërkufitare, sidomos italishte që ka ndikim drejt për drejt te libri, latinishte edhe italishte, edhe duhet duke parë, domethënë se çfarë zhvillimesh dhe çfarë dinamikash kanë pas këto gjuhë, si italishtja dhe anglishtja, dhe përmes një krahasimi pastaj me zhvillimet, me sa mund të mërrim ne për të zbuluar dinamikat e zhvillimit të gjuhës tonë. Pse them unë se dinamikat e zhvillimit të gjuhës tonë, nga ana fonetike, nga ana morfologjike, por dhe nga ana sintaksore. Se dinamikat po të shohim, librat e vjetër duket sikur janë ishuj të vetmuar njëri me tjetrin, për shembull, botimi doktrina krishtere e Budit, afërsisht 7 vjet pas Bozukut, pastaj Qeta e Profetëve, duket sikur këto autoritetet mëdha të, po themi, të kulturës tonë, sikur nuk kanë ndjeni për njëri tjetrin. Nuk kanë asnjë njohje për njëri tjetrin dhe normalisht nuk pas asnjë njohje, unë nuk mendoj që librat ishin të izoluar, domethënë, sepse për shembull të Qeta, po themi, tek doktrina krishtere, Budi, nuk jep me kuptu që nuk ka libra bashkos të tjerë dhe nuk ne bën, nuk na vështirëson mundësinë për të kuptuar që sa se çfarë zhvillimesh dhe dinamikash të mbrëmshme ka gjuha. Pra nuk marrin vesh për tyre. Okej. Tani dalemi në disa aspekte të tjera, se unë kërkova të pyeta për diçka që më të roqi vëmendjen. Tani, çfarë ju shtyu ju të përqendroni kaq shumë tek Bozuku? Edhe është një ndërmarrje
e fort, e vështirë në pamjen shkencore, por unë edhe parë, edhe fillimisht të thash që domethënë që gjithmonë më ka tërheq ideja që i di do të merr me Buzukun, me këtë vepër, sepse isha marrë me veprat e autorëve të vjetër, gjuhët huaja, do thosha si ka mundësi që mos rri me merr kuptoj Buzukun, ta lexoj më tepër thellë, se ne themi që në shkollat është bë Buzuku, është bë, kanë mësuar fragment për mend, edhe kemi dalë për notën, kemi ecë. Kjo është. Por për të hinë dinamika atëherë që më shtynë, unë fillimisht të them të drejtën, unë jam marrë me krijimin e fonteve të veprës Lahutës Malcis dhe të Mrizit Zanave dhe kam kriju disa fonte për me rishkru veprat me fontin me cilën janë botu këto vepra fillimisht. Dhe i dhanë pas krijimit të fonteve, një ditë shohëm për dëgjuesin e thjesht fontet, mënyra se si shkruhet një gërm. Po, shkronjat që janë për shembull si të New Times Roman është font. Për shembull, kush përdor kompjuter e din se New Times Roman është një font me cilin ne shkruajmë tekstet. Dhe më lind ideja që të krijoj fontin e Buzukut. Fillimisht një ide aventurore faktikisht, edhe e vështirë, patjetër, e vështirë. Po thash unë jam dhe dëshirë kam ta provoj dhe unë fillimisht mendova se gjeta një set gërmësh të Peter Schöfer. Peter Schöfer është gërm stilizuesi i Gutenbergut. Ai që ka bërë gërmat me cilë shkru Bibla, në libri i parë i botum. Atëherë kujdo se gjeta dhe gërmat e Buzukut më ngjanin fillimisht se ishin të stilit gotik. Edhe fjeta mene për pak ditë sikur i kam zbulu gërmat e Buzukut, janë ato, të dhe vemën e Peter Schöfer dhe gjithë më rrallë. Por duke studiu, duke pa diferencë dallimet mes se cilës nga gërmat shkronjat, vënë re që ato ishin shumë largë, sepse stilisti që kishte bërë gërmat e Buzukut ishte më rrumullakosur gërma, ma me pak thepa, edhe më bukur ishte vepra e Buzukut. Atëherë, hinë edhe pash që kjo është një lloj gërme që rotunda dhe që kishte më mirat për tyre. 1800 lloje rotundash. 1800 lloje rotundash që janë shtyp vetëm në Venedik mbi 250 shtyp shkronja ka pas Venedik në kohën kur botu Buzuku. 250 shkronja. Shtyp shkronja, të cilat shtyp shkronjat kishin se cila nga shtyp shkronjat kishte llojet e gërmave veta nga shtyp shkruesi. Për shembull, shtyp shkruesi i Buzukut, ai që ka bërë gërmat e Buzukut është Bernardino Benali, një ndër botuesit më elitar të kohës në Venedikt dhe në për gjitha shtyp shkronjat në mbar Evropën e kohës. Pse them Bernardino Benali? Se Bernardino Benali është edhe botuesi i Dantes. Dhe Dante nuk i jepi do për botim. Pra, as më tepër kur personaliteti i Cristoforo Landinit, ai që kishte bërë komendet, ishte një profesor i shquar në Universitetin e Firenzës, pra marrë përsipër e një botimi luksoz e kolanës parë në historinë e shtypshkrimit, se vepra e komedive në orë është kolana e parë në historinë e shtypshkrimit. Edhe krijuesi i kësaj kolane është Bernardino Benali, i cili kemi edhe atë që historinë e frontispicit famshëm që është për Buzukun, por gërmat janë të tij. Si e kam zbuluar që gërmat janë të tij? Pra, kjo është mjaft specifike, duhet t'ja sqarojmë teleshikuesve. Te Buzuku janë 3 lloje tre tipe, ndër 19 tipe gërmash, 18 ose 19 janë tipet e gërmave sipas Type Repertorium të Universitetit Mynyi. Type Repertorium është repertori i tipografisë sipas një botuesi, vepra është botuar në vitin 1918 dhe është hedh online Type Repertorium në Universitetin Mynyi. Dhe sipas këtij burimi, ne kemi 18 dhe 19 rotunda gotike, lloje tipesh gërmash që ka përdorur Bernardino Benali. Fati e deshi që profesorish Luciana Din kishte zbuluar disa ksilografi, ku duke gjërmuar ksilografit, gjërmova edhe tekstet, dhe pash që tekstet, një pjesë e tekstit përdorin gërmën e Buzukut. Dhe atëherë, duke bërë krahasimet njëra me tjetrën dhe duke pas parasysh edhe morinë e pafundme të tipeve të gërmave, rreziku për të gabu saksimin për ditë se cila është gërma sakt, ishte gjithnjë edhe më madh dhe vështirësia rritej. Por atëherë
me qenë se unë i kam kriju vetë germat e buzukut, atëherë edhe duke marrë masat, duke marrë për masat llojin e tipit e gjithë më radhë, duke studiu peshën, ngjyrën, dimensionin e germës, kështu arritën përfundimin që kjo germ është Bernardino Benali dhe duke krahasu tekstin faqe për faqe buzukun me tekstin, një tekst të Bernardino Benali të vitit 1515. Ai tekst gjehet i plot te Bernardino Benali në vitin 1555. Gjitha botimet e tij të 1515, po dhe të 93-shit, 1493-shit, 1492-shit, 95-s, në këto vite 1492, 93, 95, Bernardino Benali përdor emrin buzukut. Po mirë, po Bindoni ka rol? Bindoni është botuesi i mundshëm i veprës së buzukut. Unë mendoj që ajo është botuesi, pse nga se nisemi ne që mendojmë që Bindoni është botuesi i mundshëm i buzukut. Se ksilografit Bindoni deri tani nga 11 ksilografi që janë zbuluar, 5 i përklasin atij. Dhe Bindoni është tipografi, shtypshkruesi i cili mbijeton është edhe ka botuar edhe 6 vite pas buzukut, kurse tipograf tjerë, Benali, Luca Antonio Giunta, Bernardino Vitali që ka botuar veprat e Skënderbeu, Aldo Manuzio që është tipografi par excellence, si thonë francez, vetë tipografi, kryeshkolla e tipografisë veneciane, që kemi edhe germat Aldine, sot kemi fondin Aldin, Aldo Manuzio. Ato janë të gjithë të vdekur, nuk janë më të gjallë, kishin vdekur në vitin 1540, të gjithë nga viti 1538 në vitet 1544, po themi, ato nuk jeton asnjë prej tyre. A kështu që përjashtohen nga... Janë përjashtohen për vetë faktin se ato nuk jetonin. Kurse Bindoni ka botu dhe familja, se faktikisht Bindoni është familja e madhe e Bindonëve, është tipografëve, Francesco Bindoni, Agostino Bindoni, Alexandro Bindoni, por çfarë ndodhte? Nga ne nisimi që themi që është Bernardino Bindoni dhe jo Agostino Bindoni apo vllai tjetër i madh. Nisimi sepse ose Francesco Bindoni, që kanë botime dhe ato, sado. Ne nisimi nga përdorimi i ksilografive. Për t'ja thënë, për ta kuptuar, ksilografi, cila është? Ksilografi është një punim në dru, në miniaturë, zakonisht janë miniaturë me 3 ose 3 me 2 gjys, pra centimetra, 3 centimetra me zot, të vogla, ku në top vendoset një germ e madhe shtypi që shërben edhe si germ për të filluar paragrafin, krye germ e këtë qujon, iniciale quhen në gjuhën angleze, kapiletre që në italisht dhe në traditën latine, letterine në frëngjisht, këto kryegerma, kanë shërby në atë kohë për të zbukuru tekstin, por edhe për të hjekë vëmendjen, po themi, të meshari, dhe unë mendoj që e meshar. Pse mendoj që e meshar, po të shpikojmë pak më vonë, por të kryegerma janë punime në dru, ksilografi të thot në greqisht e vjetë, punim në dru. Një farë vule? Po, si vula. Në mënyrë se si funksionon vula, ka funksionuar telegrafia dhe kur e botu e vendos në te. Dhe ka kriju një imazh ku shpeshherë është një profet, është një historian, ose është një figurë e shquar, e cila vetë bëhet ksilografi. Por zakonisht figurat e shquara, si biblika apo diçka tjetër, janë si puna kësaj këtu, e këtij bëhet, janë përfaqëson një germ. Pra është edhe imazhi, por është edhe një germ. Kjo është bë për shembull. Gjitha të tjerat. Në këtë mënyrë, faktikisht ksilografit, punimet ndru që filluan të ishin pranishme që të jemi të qartë, nuk janë të pranishme vazhdimisht, punimet ndru, ato vinë nga viti 1490 dhe kanë intensitet fuqishëm përdorimit deri në vitet 520. 530. Fillojnë reduktohen në vitet 555, ato janë pranishme, por fillojnë dhe ndërhyjnë teknikat e tjera të punimit të imazheve. Dhe reduktohet rënja e miniaturën në dru, ka dhe ma vonë, pa diskutim miniaturët punime në dru, i famshëm është për punime në dru me imazhet mëdha si puna e frontespicit është Dürer, Albert Dürer, një piktor gjerman i famshëm, ka lënë punimet të mrekullueshme në ksilografike. Po. Të ndalemi tek meshari.
Ju në studimin tuaj thoni diçka, jemi fatlum Po. që meshari u botua pak a shumë në këtë ditë, pas u zhvillu, ishte koha e reformës, koha e protestantizmit, dhe kisha mori në Koncilin e Trentos, mori vendimin që mos botoheshin meshar apo libra fetar në gjuhët e popujve, po t'ishin vetëm latinisht. Fillimisht Koncili ka një periudhë zhvillimore të tij rreth 20 vite, edhe mbaron në vitin 1570. Vendimet nuk janë të njëtrajtshme, duhet të dim, dinamika e Koncilit nuk është e njëtrajtshme, analizat nuk vijnë të mënjëhershme, dhe edhe lejimi për të shkruar për nevojat e Koncilit Trentit do të diktohet edhe nga nevojat e papatit, pra vetë papa çfarë udhëzonte për popujt ndryshëm që ishin në poshtime të ndryshme apo diçka tjetër. Pra nuk ishte në mënyrë të njëtrajtshme. Çfarë ndodhi në mënyrë të njëtrajtshme? Mendojmë për Koncilin, pas Koncilit librat liturgjik u njësuan. Deri pra vitit 1570, librat nuk ishin të njësuar dhe nuk delin në po themi në zërin propaganda fide. Pra, që tashma do të kishin një kontroll të rreth. Por nuk do të harrojmë që zyra e Inkuzicionit edhe para Buzugut kishte urdhresa që një herë në 2 javë çdo shtypshkronjë që botonte tekste të kontrollohej për vërtetërinë e saj. Një herë në 2 javë. Shtypshkronjët kontrollohesh. Të gjitha shtypshkronjët kontrolloheshin nga zyra e Inkuzicionit. Do të jepnin llogari për botimet. Unë kam me vendim, kam rritur edhe vendimin, kam shkruar diku, se tash nuk marrën me gjitha dhënat, ashtu, por kjo është krejt e sigurt. Një herë në 2 javë, zyra e Inkuzicionit çonte njerëzve vetë për kontrollu vërtetërinë shtypshkruese, sepse vërtetëria shtypshkruese kishte filluar të bëjë problem për vetëm për Vatikanin, por për gjithë politikën e kohës, sepse kishte filluar të dilte nga duart e politikës pikërisht marrëdhënia me librin. Libri po krijonte dinamika të tjera të marrëdhënies së individit me botën. Dhe këto marrëdhënie të tjera, që fillimisht nuk perceptohen si ndodh sot me inteligjencën artificiale, nuk ndodhte edhe me librin. Dhe kultura ose po themi qeverisit e njerëzimit, po themi pushtetarët, normalisht ishin përballë një dukuri që s'ka ndodhur kurrë, që nga prodhoshin libra identik 300, 1000, 2000 dhe të përhapeshin me një mënyrë të rrofeshme dhe në këtë mënyrë hape dhe bëhej leximi, nuk ishte më pronë vetëm e fisnikëve të mëdhej, po tashmë që filluat të bëhej pronë edhe i publikut të mesëm. Këtu lind faktikisht po më shikojmë me kujdes, janë edhe farzat e fuqishme të burgjezisë, jo farzat fillestare, por farzat pra të burgjezisë evropiane, sepse ç'a ndodh? Këto tashmë kanë përmes librit, ato vizetojnë me botën më zhvilluar të kohës, me njerëz më zhvilluar të kohës, dhe i kanë libër, nuk kanë nevojë me konsultu diku, po i kanë gjithë atë mijat libër. Dhe nga kjo frikë faktikisht që ndodhin, gjitha pushtetet kanë frikë, gjitha dinamizmat e veta kanë frikë, atëherë fillon dhe kontrolli. Papati kishte drejt faktikisht sepse një pjesë e prifave kishin filluar të ndërhyjnë doktrinë përmes librave, edhe atëherë çfarë ndodh? Vendosën të ndërtojnë një urdhër të prerë përmes Inkuzicionit që këto libra, ky ushqim do të jepet publikut përmes librit, pra në mesh do të ketë këtë libër, po do të kishte edhe përmasat e veta. Edhe përmasat. Po patjetër, për shembull meshari, nuk mund të jetë një libër meshari, një libër 10 centim, 12 centim liturgjik. Po meshari do të jetë një libër që është in folio, do thotë me këtë dimension. Po të shkosh në kishti, nuk sheh një mesharti në këtë dimension. Po shkosh në kishtë, nuk prisni, nuk del me një meshar të vogël, me një libret të vogël për të bërë mesh, po e del me një libër të madh. Dhe për shembull, se shumë kushtot është ritual, dikush thotë është një libër liturgjik që s'po i vëmë një emër, por dimensionet fizike të tekstit japin me kuptu që është një libër që e vendos në foltorën e presbitero, po diku, e vendos për ta lexuar prifti. Po gjatë meshës, libër që lexohet gjatë meshës. Edhe emërtimi meshar, shqipo misale latinisht.
Po, unë mendoj që është gjetë emri i saktë, sepse ai që ka vendosur emrin ka pas parasysh pikërisht këto kriterë që themon. Dimensionin fizik të tekstit, mënyrën e shkrimit të tekstit dhe përmbajtjen e tekstit. Se libra ishin botuar librat në A4, ishte libra botoshin atë kohë, librat dhe veçën në A4 me qindra, me mira. Bidoni Bile është një ndër botuesit që mendojnë që është botuesi i Buzukut, ka botuar me mira libra të veçën kështu. Më zot. Me mira, s'po them po 200-300 libra, por shumë libra ama, se me mira s'po sa shifër që ka botuar me mira libra, por jo libra në kuptimin e fjalës tituj librash. Ka botuar 200-300 tituj. Tashti, sipas ulumtimeve tuaja, dhe diferencës në kohë midis shtypshkrimit të Gutenbergut, ku filloi shtypshkrimi, a duhet kemi patur vepra të tjera në shtypshkrim? Ka hamendje të ndryshme për arsye nivelin e zhvillimit të shkrimit tek Buzuku, po ka pasur një kohë jo fort të gjatë, se përpara saj duhet ishin pasaj të shkruara me dorë. Unë mendoj vepër të dimensionit Buzukut, Buzuku lën me kuptu që s'ka. Po. Në kolofon. Po themi, që thënë dimensionet fizik të Buzukut, pra si me share apo. Por unë nuk preshtoj kurse si mundësinë që të mos ketë pas libra rituale, po themi psaltre, brevjar, të tjerë. Libri i Buzukut është një ndërmarrje e madhe, faktikisht edhe kushtueshme. Po si dimension si libër. Dhe nuk mendoj domethënë që gjuha shqipe kishte mundësinë e asaj kohe prodhoi libër, po themi 200 faqe, 300 faqe, se është e Buzukut, 240 faqe më ndohet që të jetë i tëri, ma procesin e ka pështu 188 faqe, ka shpëtuar 188 faqe me disa fragmente të shkruara që çabej qunë shkimza. Por matë si përmarrje unë nuk mendoj, por ama unë mendoj që fletore, tekste të shkruara të vogla, brevjar, psaltër, rituale, librat e tjerë kishës, komedi, tragjedi, t'jenë shkruar të vogla, t'jenë shkruar sepse mendoj që Buzuku është pasojë një tradite shkrimore, nuk është ai krijuesi i traditës shkrimore, por është pasojë një tradite shkrimore. Dhe unë nuk kam asnjë pikë dyshimit që njerëz që do të marrin më vonë, shumë shpejt mendoj, do të ketë zbulime që do të tregojnë për tekste të plota në gjuhën shqipe para Buzukut, që do të gjenë në bibliotekat e Venedikut. Do kemi parasysh që për shembull Biblioteka Vatikane nuk është zbuluar, nuk është e regjistruar me tepër se 30% të teksteve. Për kur flasim për Bibliotekën Vatikanit, fondi i rezervuar nuk është i zbuluar pas 30%. 30-35%, maksimumi 40%, mund të ketë mrit kohët e fundit. Po deri para pak viteve që unë jam marrë këtë punë, para një viti, 2 vjetë, nuk ka pas më tepër të regjistruar se sa 30% fondit. Po kështu edhe fondi i bibliotekës së Venedikut, po mos harrojmë bibliotekat private që janë shumë të rëndësishme, kuvendër franciskane në Itali janë ose do përmendja Napolin, po Napoli u doqi gjatë luftës së 2 botërore. Napoli është dëmtuar shumë. Po pa diskutim Napoli, po mos harrojmë që kemi në periferitë e Napolit ku kanë pas vëmendëri shqiptar, misionar shqiptar dhe prifta shqiptar ose italianë që kanë nga Napoli që kanë biblioteka unë për shembull para një viti e gjys në një kuvend franceskan afër Napolit, ku në pash vepër që një bibliotekë të jashtëzakonisht pasur me libra, po them vetëm libra antikuar, libra të vjetër, mund të kishte mi 2000 copë, mi 2000 libra të vjetër, ku ishin nga 1300 deri po themi te viti 1600, më thënë të 2000 libra. Edhe një herë, nga 1300 ndërshkrime, me shkrime marramense të sakta, të bukura, sa kishte një shtypshkrim ku lexoheshin psaltre, që unë nuk arrita me dallu a është e shkruar, është e shkruar. Ai ishte e shkruar. Precizion i gjallë, domethënë, dhe unë jam habit faktikisht, atje kam qenë bashkë me disa miq mi atje, kam pa, se shkova me pa, faktikisht te ai kuvend, më shku, ishte ndresi jam ishte pa për Buzukun. Dhe por atje
mësova dy gjëra tjera, për shembull, mësova që mund të kishte një libër që bën të 15.000 euro, një kopje librit e Dantes sot, në një shkëlqyeshkojnë në Fiorentine, që ishte me matrikull, me numër të regjistrimit, bën të $15.000, 15.000 euro një libër. Boccaccio ishte kështu, Dante ishte përduar kështu, Petrarca kështu. S'kisha pa libër me ato cilësi, por unë kisha shku fakt për Buzukun dhe për Buzukun unë mora pash për herë të parë me sytë mi dimensionet reale të në ksilografive, sepse gjeta ksilografi të ngjashme, por edhe kryegerma B, A, C dhe i mata me vizore për ditë më saktësisht, por nuk kishte një dallim madh midis asaj çfarë unë kisha perceptuar dhe ato që i pash konkretisht. Ta ndalim një pyetje tjetër. Pse është botuar apo Buzuku në Venecia? Çfarë lidhje kishte midis Shqipërisë së kohës dhe Venetikut? Unë kam një ide që nxitet dhe frymëzohet fakt nga studiuesa italiane Lucia Din. Ajo, unë kur kam lexuar Shqipëria e zbuluar, kur kam lexuar për herë të parë dhe ajo kishte zbuluar 4 ksilografi dhe binte edhe shtypshkruesit që kishin përdorur këto ksilografi që ishin edhe tek vepra e Mesharit, unë me ta përmend sepse fakti ishte që ato ksilografi na çonin ne në një mendim, në një ide që tashmë jemi përballë një fakti të pakundërshtueshëm. Kjo ksilografi është botuar te Buzuku, pa botuar edhe te Bernardino Benali. Kjo ksilografi është botuar te Buzuku, por botuar nga Bernardino Bindoni, kishte zbuluar 3 Bernardino Bindonit atë kohë. Dhe duke pas parasysh që ksilografit ishin vepra arti një farsojt, pse janë të vogla, janë miniaturë, por janë vepra artit, të cilat nuk kanë të drejtë shtypshkuesit e tjerë të përdorin ksilografit i dikujt tjetër pa leje ose pa autorizim të shtypshkuesit. Një farë copyright i kohës. Pa diskutim, unë mund t'i tregoj këtu, unë për ta përforcuar idenë e librit të parë, unë këtu kam një pjesë që ju pastaj edhe mund ta shfaqni në ekran, kur e njëjta Angelo de Lutis i duhet 3 tipografëve të ndryshëm që janë miq njëkohësisht, këtu për shembull. Këtu, ky është Angelo de Lutis te Buzuku. Ky është Bernardino Stagnino, një botues i kohës tyre. Ky është Luca Antonio Giunta, një botues i famshëm fiorentin që ka gjithë zemrën e vet në Venecie, dhe ky është Bernardino Benali. Të janë të 3 miq. Por që ndodh? Në të njëjtën kohë i duhet të përdor Angelo de Lutis në librat e veta, atje detyrojnë me bëhet ndryshëm. 3 Angelo de Lutis. Sepse nuk japin njëri tjetrit. Me vjell Angelo de Lutis skopin nuk mund me vjell sepse ndërshkohet ashpërsisht nga Venediku, nga Senati i Venedikut. Për shembull, i bie Bernardino Bindoni, po vetë Bernardino Bindoni është dënuar 10 vjet mos më hin në Venecie. Dhe për faktin që u ratis vetë shpejt dhe se gjithën në Venecie, nuk u taku në Venecie, por të bjen e tij dhe një tipograf tjetër i kanë gjujt me perime, i kanë pra ka kanë kultura turpe, i kanë nxjerrë mes sheshit dhe i kanë turpëruar përpara gjithë publikut venecian. Në bjen e tij Bindonit, thotë. Por vetëm për çfarë? Për një fletush që ishte një lajmërim rreth një vjedhje që kishte ndodhur në një pyll diku afër Venecies, por që ishte lajmërim i pa autorizuar. Ky lajmërim i pa autorizuar që si duket prekte dike aty afër, e shkruan Lucia Din aty në libër, ka shkruar te Albania Ritrovata, ai lajmërim nuk duhej dhe atë, meqense kishin botuar pa ligj, thotë kush ka dhënë ty me botu. Dhe pa autorizim. Dhe ata i dënojnë 10 vjet për mos me hinë në Venecie. Po kuptoni çfarë dënimi shtranda ka për shtypshkrimin, sepse publiku duhet të kuptojë diçka, i dashur Rafael. Që për kujdes duhet të kuptojë diçka. Rëndësinë e librit të kohës, në kohën libri në kohë në atë rëndësi kishte rëndësi të jashtëzakonshme. Ishte shumë i kushtueshëm, shumë i kërkueshëm, pra kërkoi shumë dhe praqiste pastaj në gjitha trajtet e veta edhe rreziqe të mëdha. Brenda libror, por edhe jashtë libror, jashtë librit. Pra, kuptoj tani, po si nga ajo çka keni studiuar, për shembull Meshari i Buzukut, a është përdorur edhe nga priftërinë të tjerë të kohës? Nuk kemë dhënë për por unë mendoj, duke pas parasysh dinamikat e
e botuesve dhe botime libra të tjerë botuar të këtij lloji, libri nuk duhet të jetë botuar më tepër se 200 kopje, ndoshta edhe më pak, mbahet nga buxheti, por një sipërmarrje për të botuar këtë libër dhe për të kaluar rreth 10 muaj, nuk besoj që është bërë për një numër kopjesh më të vogël më të kufizuar se 200 kopje. Dhe ne nuk kemi asnjë dhanë se ku mund të jetë përdor, ne kemi dhanë thjesht që libri vjen i coptuar në Bibliotekën e Vatikanit dhe atje mirë mat e kemi edhe sot. Pra nuk kushtohet që unë nuk kam dëshirë fakt të hi në hipotezën hamendje të më dha pa pas në dorë një fakt i cili do të mundsoj mu pastaj pa një hipotezë tjetër. Por kur them për hipotezën e 200 kopjeve, unë nisem nga rrugtimin që kanë librat e kohës. Librat e kohës të këtij tipi nuk janë botu këtij lloji, nuk kanë botu në 200 kopje. Janë botu më shumë, po jo në 200. Mund t'i botu se për shembull po themi një mesale Luca Antonio Gjundës, që ka dimensionet fizike të librit të mesharit tonë, sepse ka është një misale speciale. Luca Antonio Gjundës është 5 vite para Buzukut, 5-6 vite para Buzukut. Përdor pothuajse të njëjtat germa, të njëjtin fond botimit. Ai ka pothuajse të njëjtin natyrë, para sa kam arrit vetë perceptoj se nuk po jep 100%. Unë e kam dhënë profesor Bardul Demira që merret me ja kam dërguar librat për të pa me kujdes edhe nga ana përmbajtësore ka bërë një studim të mrekullueshëm kohët e fundit për sa i përket pranës përmbajtësore të librit të Buzukut. Kohët e fundit ka bërë një botim të mrekullueshëm, unë e kam pa me shumë kujdes, e kam lexuar për përfitimet mia dhe elementet analitike dhe krahasimore të atij teksti janë të mrekullueshme dhe janë të dobëzdorshme dhe të nevojshme. Na mundsojnë ne pastaj për të studiuar të tjerë më vonshëm për me pa dhe gjëra tjera. Tani, a ka pas prototip Buzuku meshtarit, mesalit latin apo Të shumë do të jep disa fakte. Unë kam sot shkarkuar nga interneti, nga Biblioteka e Barit Menyhit, nga Berlinit, po të Romës, të Venesit, mund të kem mi 20 meshar të shkarkuar. Me dimension 200 faqe, 240 faqe janë shumë të pak, janë 2 meshar kroat, që i kam edhe ato të shkarkuar. Janë 3 meshar që quhen misale speciale, që meshar veçantë, dhe kurse tjerët kalojnë minimumi 500 faqe, 600 faqe. Nuk kemi meshar misale. Po as brevjar nuk kemi. Brevjar madje janë, që kam edhe brevjar shkarkuar të asaj periudhe, në PDF i kam PDF, nuk janë në 1000 faqe, janë 1000 faqe, 1500 faqe. Pra po të ishte brevjar do të kishte sasi të madhe faqesh ky libër. Mund thonë na kush, po ne se dim, a ka vazhdu teksti, kjo që ka mbjetu, ky mund të jetë brevjar sepse faqet tjera s'ka mbjetu dhe ajo ksilografia që themun që është frontispici mund të jetë vazhdimi i librit të arshëm. Po kjo është hipotezë e madhe sepse Buzuku vetë e mbyll me kolofonin, e thot, e ka mbru detyrën vet. E ne kemi këtu kolofonin për shembull, kjo faqe këtu, që kjo është pjesa, kjo është kolofoni origjinal, i fotografuar nga teksti origjinal në Vatikan. Dhe këtu kam rishkruar vetë, me gërmën Buzukut. Ky kolofoni nuk na jep me mundësi ne me mendu që libri vazhdon gjatë. Nuk le mundësi ne me mendu. Me mendu që po ka shohën, duhet të ketë 10-15. E kam mbaru thot punën thot. Tash ju tjerë bani më mirë son, po mujtet, po unë e kam mbaru punën. Tashi, unë du punën tënde. Çfarë pune ke bërë për ta nxjerrë gërmën reale të Buzukut? Aty e përmende këtë e kam shkruar vetë, tash do dua sepse rrallë herë ose nuk ti je i pari në studimet shqiptare që merresh me këtë natyrë studimit e marr vetë, me aparatin përveç Luçies atin që ka zbulu, me aparatin figurativ tekstit, pa mërmendje, se e marr, s'më që të marr kush më tepër, duke përshtu Luçin atin që e hap këtë rrugë. Është e studiuese e cila faktikisht edhe aty është gjetë, po thoj se edhe nxitja eme zbuluat nxitja eme për të marrë me këtë fushë, sepse unë zakonisht nuk dëshiroj pa pas fakte të sigurta të hit të flas për diçka. Nuk më pëlqen, s'kam pa hipoteze për Buzukun nga
epiteti e çmendur, domethënë hipoteza e çmendur, domethënë me ndërthojza, kam pa lloj hipoteza të lutura mendsh, po themi. Po nuk më intereson. Ja punë jam nisë që po e doni të dini për faktin sa ishte lehtë apo kollajt për të bërë fondi buzukut. Fillimisht unë kam si çdo sipërmarrje që është titanike e vështirë, pa një sens aventure nuk jetë. Për shembull, Christopher Colombi nuk e zbulon dot Amerikën po si ishte aventurier i madh dhe pa një dell marrëzie të rënd, sepse këtë punë nuk ban po s'patë një shtys fort brendshme. Të falenderoj për sinqeritetin këtu. Po patjetër, unë praktikisht ndërmarrja ishte unë sot kur e kam marrë punën dhe mendoj se si ja kam filluar punën pa një dell të çmendurisë nuk besoj që ishte bako punë, pa i damar çmenduriet. Pse? Sepse të gjitha gërmat tu, po me kujdes të rishkrimi, janë 3-dimensionale. Pra, kur rilindja evropiane, ishte larguar nga 2-dimensionalet në pikturë, në skulpturë, skulpturë jo, po në pikturë, në imazhe, nuk ishte më 2-dimensional, por ishte 3-dimensional. Dhe jemi në kohën kur kjo kulturë nuk është në fazat as të para, as të dytë, por është në kulmin e zhvillimit vet. Dhe ato kryegermat ato janë shumë të vështira, për shembull një kryegerm bëhet të mund të marr jo më pak se javë për ta bërë. Pse mund të thoni ju? Se ma desht me gjetë libra të butum, se të buzuku cilësia është e dopë, ne kemi imazhe, po kemi cilësinë e dopë. Për gjetë imazhe me cilësi shumë të lartë, më është desht me gjetë libra analog të tillë, me shara apo tekste të tjera breviar ku ishte përdoron kjo germ, dhe për të pastaj se si goditja e shtypshkrimit e ka lanë formën e vet, dhe jo në gjitha rastet shtypshkrimi e boja mbet e plot. Dhe duhet bësh krahasime me spakut me 10 mundësi të tjera të paraqitjes së këtij imazhi. Pra, ju vetëm të buzuku, por në 10 libra të tjerë, ku ti pasi të studiosh mirë me detaje harqet, dhënjet e veta me kujdes, sa është harku rrëmullakosur, sa kanët, dhe pasi të bësh këtë punë të imt, po shumë të imt, sepse do të paraqitjes publikut, unë nuk mund të del para publikut të them që bën një imitim të shtrenjtë, do të jepësh. Unë isha i vetëdijshëm që publiku e shqipërion të shoh të metën më të vogël, jo më dhe kur unë kam bler një fabrikë që prodhon, që quhet fabrikë, por në kuptimin e fjalës një program që quhet fabrikë për prodhimin e fonteve. Dhe kam bërë fonte të tjera, kam disa fonte të tjera që i kam bërë për përdorim brendshëm të gjitha. Kur desha me bë fontin e buzukut, desha me dhanë një fabrikë amerikane me e bë. O ti mendon që do shkojnë të 6.000 eurosh, 7.000 eurosh. Ai tha për të fillu duhet $10.000, vetëm me fillu, pra një set 20 gërmësh, 24 të vogla dhe 24 të mëdha shtypit, do të çdo shtesë botimi i këtij fondi për shembull, po bëhet një fabrikë amerikane sot, sepse duhet bëhet cilësor, se më do bësh edhe me kinesë. Por nuk e bën cilësisht siç mund ta bëjnë pra në mënyrë profesionale, minimum nuk e bën dot në 7.000 euro sot në Amerikë. Vetëm fondin e buzukut, se ka 187 grafema. Shfaquna, trajta grafeme të ndryshme, ku përkojnë me 24 fonema, 25 fonema. A ka grafema për gërmat tilla që në alfabetin e sotëm, si sh-ja, zh-ja, s-ja? Po, s-ja ka funksionin e sh-jit në shumicën e rasteve. Po, si që ka dhe në gjermanisht, s-ja madhe. Po, s-ja në madhe. Ajo që unë mendoj që nuk bi dakord me studiuesët e mëhershëm në lidhje me buzukun është për praninë e trajtave cirilike. Unë nuk jam i mendje, nuk mund të them me 100% saksi, por të gjitha trajtat e këtyre grafeme, unë i kam gjetur në tekste tjera të botimeve italiane, në italisht, botime në latinisht, pra janë gërma që ose sepse që ndodhë. Për shembull, të buzukun e kemi, vetëm A kemi mbi 8 A, të mëdha shtypit të ndryshme, pra qiti grafemore të ndryshme për fonemen A. 8 lloje A të mëdha shtypit, dhe 2 lloje A të vogla. Po për gjitha gërmat kemi të tilla për B kemi një edhe B kemi 8 ose 9, nuk e mbaj mend mirë tash, sepse lloje B-it, për nuk është një B, po kemi paraqitje
fizike grafemore të ndryshme për një fonem, për b-in për shembull. Për c-in, c-i 8 cop, 9 cop. Për shembull, pak këtu te faqja, kur kam dhënë kur kam dhënë fonem, kur kam paraqit të faqja e përgjithshme, ju fare lehtë mund të shohësh këtu se sa lloje ash ka këtu, shikoj këtu, sa lloje ash ka këtu, sa lloje bësh, sa lloje që janë gjitha llojet grafemore për gjitha programet e sotme A, B, C për 24 shfaqjet e gramave latine. Kurse kur kemi fjalën për atë për që unë cirilike këto, unë kam bërë këtu të vërtimet reja që kam dhënë këtu, unë them që ajo gjehet në ndryshe nga që pretendon Çabej që është në reduktim e sipër, deri në vitin 1600, kur përdoren në gama rotunda, që përdoret në mënyrë intensive në shumë libra, në gjithë të libra, kjo garmë shfaqet me intensitetin e çdo garme tjetër. Pra, ajo gërmë është zakonshme, siç është një variant i as, një variant tjetër për shkak. Unë mendoj që është uja që përcakton edhe është një variant i us që përcaktohet që kemi edhe në greqishtën e vjetër. Pra është e uja që përcakton Erasmus i Rotterdamit. Tani, në studimin tuaj, krahas studimit të gërmave, krijimit të alfabetit të buzukut që do na bëjnë nesër pas nesër të kemi një libër, më thatë, që të gjysma e librit të jetë në origjinal dhe gjysma e librit të jetë e rishkruar. Unë e kam përfunduar si punë. Po. Por ajo është një punë që më ka harë vite jetë, domethënë, dhe unë domethënë si çdo punë që duhet të ketë pritjet e natyrshmës të saj, domethënë, nuk mundem me pres, një sponsorizim të mirë, sepse kjo është vepër që i përket gjithë kulturës shqiptare. Po, a ka Akademia e Shkencave subvencione për këtë lloj punësh apo unë pres i herë fillimisht nga Universiteti jam. Pres nga Universiteti i Shkodrës. Presim do të vizitoj, kam hap bisedë me dekanin me ato, po të bisedoj me rektorin, bisedoj me tëra, për mundësitë e një botimi luksoz të shmak, kësaj vepre, jo një botim luksoz në veprës, dhe të mbyllim një herë mirë mundësinë e një leximi të lehtë të kësaj vepre, dhe pastaj të japim mundësinë studiuesve për të studiuar nga ana leksikore, nga ana morfologjike, nga ana sintaksore, po nga ana letrare, nga ana figurative, pra në gjitha rrafshet e studimit. Nuk mjaft ndjen tani studimet filologjike në fushën e studimit buzukut janë mjaftuar vetëm me rrafshet gjuhësore. Rrafshet gjuhësore. Nuk është e drejtë. Fjala nuk është një paraqitje vetëm gjuhësore, është një paraqitje filozofike, paraqitje një mendësie, paraqitje një kulture. Fjala është imazh dhe imazhet pastaj flasim me ne në gjitha mënyrat e mundshme. Pra, fjala nuk është vetëm një kategori formale, morfologjike sipas përcaktimit të Aristotelit, por është edhe një kategori filozofike. Një punë tjetër e mundimshme, cila përbën pjesën e dytë të librit, ka të bëjë me zbulimin e frontespicit apo ballinës. Fatkeqësisht na ka mbetur vetëm një cep i vogël, një fragment i vogël. Po, unë kjo është zbuluar rastisht në një bisedë që kisha telefonike me profesorin Luçina Din, më thot mu, është një fragment thot të buzuku që sa marr kush me te. Thot është do të jetë një element tregues thot sepse është aty në vepër, por nuk e pikërisht për këtë fragmentin këtu. Pra është pjesa e frontespicit të ballinës. Kjo fragmenti këtu tani si e zbulosën, nuk kam pas në vështirësi të madhe zbulimit për një arsye. Vështirësi ka gjithmonë për çdo lloj zbulimi, por jo një vështirësi aq sa prita të mundshme, aq sa më tha nga profesori Lucia dhe bisedova me profesor Mandalan, faktikisht, sa më është rëndësishme u zbulua atëherë, duke menduar se kush është shtypshkuesi i gërmave, kush ka përdorur gërmat që i përdor buzuku, e ka përdorur Bernardino Benali, atëherë thash po krehe gjithë librat e këtyre shtypshkuesve. I marrë me radhë.
Edhe e fillova për fat mirë me Benalin. Dhe duke filluar me Benalin, mora librat e viteve 1490-91, u shkoti libri të Dante, u kam kurreshë për Dante sepse më lehtësinë e huaj jep gjithmonë, edhe po shkretosha. Dhe gjej që ksilografia e Dante që ishte shumë befasuese, që e punuar nga mjeshtri Pico, që është njëkohësisht mjeshtri i Pico de Mirandolos. Pico de Mirandolos ka qenë humanist italian, që ka përkthy ka bërë studim me Plinin dhe ka përkthy Plinin. Ai kishte përdorur këtë ksilografi dhe këtë kishte pas si përpunimin e verbrave për punën e verbrave të tij, kishte marrë gjithmonë këtë mjeshtër popullor që i ka humbë emri dhe ka met mjeshtri i Picos, sepse Pico është njëri i famshëm. Dhe kjo ksilografi që është edhe frontispici i ferrit, korniza e frontispicit të ferrit purgatorit të paraqes së Dantes, shoh që në kokë shoh pjesën sipër shoh që është identike. Atëherë sot janë mjetet e mundshme, hape zballoj imazhin në kompjuter, një imazh cilësor që gjetet tek Universiteti Princeton këtu në Amerikë, që kishin faqen internetit vet. Zballoj dhe mundësi me pa, ishte identik. Ishte e njëjta, pra atu pa qartë që përmes këtij fragmenti ne zbuluam tërësisht kornizën e plotëse që ka qenë karakteristike e ballina e kohës. Tani ne duhet me zbulu përmbajtjen e kornizës, e cila kjo kornizë pat fatin e madh dhe suksesshëm të botohet jo vetëm për komedinë hyjnore të Dantes, po të botohet për veprën e famshme të Petrarkës Triumfet. Për secilin nga librat Triumfet, kjo është si frontispic për frontispicin e dashurisë, vdekjes, ngallënimit e gjithë më radhë. Janë 6 frontispice tek Petrarka, pastaj nuk merret vetëm për Petrarkën, më merret për Marcel Ficinin, merret për të gjithë, deri në vitet 1000 e gjem këtë prodhim kornizës në libra të rëndësishëm të kohës, me të njëjtin format, pra in folio, që është mëshari, e gjem deri në vitin 1525 nga Agostino Zani. Agostino Zani është një bashkëpunëtor edhe i Luca Antonio Gjundës, edhe i Benalit, por edhe i Bernardino Bindonit. Pra Bindoni që duket se trashëgon këtë frontispic, sepse Bindoni njëhet edhe ndryshe thot Lucia në të libri vet Shqipëria e rizbuluar, njëhet se përdorte për botime ekonomike ksilografi që jepnin, ju blende ksilografit me që vetë. Dhe për shembull, profeti ato që Lucian e din që unë profeti, është një ksilografi e Bernardino Benali që ka përdorur vetëm Bernardino Benali në bashkëpunim një dy herë me Luca Antonio Gjundën, por që pastaj Benali përmes lidhjes me familjen Bindoni, para se vdes ose gjatë asaj periudhe, këto ksilografi ban pronë, pra kjo etnoshtohet tipografie bëhet pronë e familjes Bindoni. Dhe mundësit janë të mëdha, por që unë po deklaroj këtu që nuk kalon jashtë bashkëpunim me Bindonin, libri, dhe me Melchior Assesen, pra një shtypërues tjetër, dhe Arrivo Bene, George Arrivo Bene, familja një tipograf Arrivo Bene, sepse ai kishte botuar në atë kohë dhe veprat në gjuhë të huaja, në gjuhën arabe, në gjitha gjuhët e Evropës. Ai faktikisht dënohet nga kisha për librat ndaluar dhe futet në listën e librave të ndaluar, por Arrivo Bene, për shembull, mund të jetë një bashkëpunëtor, sepse ne kemi një bashkëpunim të Arrivo Benes me Bindonin, po të kësaj periudhe. Atëherë, për t'ju afruar fundit, pas gjithë këtyre kërkimeve, cili është zbulimi që ju ka befasuar më shumë, duke studiuar? Zbulimi që ka befasuar më shumë është, unë mendoj që ajo që ne japim këto libra më shumë publikut është mundësia për të marrë më lehtë me buzukun dhe për ta studiuar më lehtë buzukun, për ta njohur më mirë atë, dhe e dyta ajo jepet tashmë me një rishkrim të kthjellë, të qartë, pastër, ku mundsohet kam vërej njerëz thjesht që ju kam lexuar fragmente, thotë lexohet lehtësisht. Edhe ajo që do të metesh, që për mua nga ky libër metet krijimi i fontit Buzukut, që është më rëndësishmi në gjithë ato anë,
ku studiusit do të kenë në dorë, se kam kriju fondin edhe në dimensionet New Times Roman, në mënyrë që kur citohet teksti, nga Buzuku, ai të mos prish lartësinë e gramës së New Times Roman. Po tjetë talë uniform. Fonti për shembull 12 ça. Po 12 ça, 14 ça, 12 ça tjetë. Pra gjithmonë tjetë uniform me tekstin tjetër, dhe studimet dalin të kthjellë, dalin bukura, mos citohet me New Times Roman Buzuku, po citohet me fondin e vet, me gramat e veta, dhe publiku duhet ta lexojë, duhet të mësojnë për 10 rregulla që leximi që janë aty, për të mësuar 10 rregulla, nuk ka më tepër 10, maksimum mund të jenë 15 rregulla leximit. Nuk mund mos më lexu librin e parë të kombit, të vet, të kulturës së tij, edhe mëson gjuhë të huaja, mëson me ka 100 rregulla gjuhë të huaja. A ka ende mistere brenda Buzuku sipas jush? Natyrës. Të natyrës të shkrimit që lidhet me tipografinë, që lidhet me përmbajtjen. Ju tha që ty për studiuar nga pikpamja letrare, krahas pikpamjes gjuhësore, ka fushat pafund. Ne mendojmë që shpejt teksti teksti origjinal që është në Vatikan, nga një grup studiusish, do studiohet letra përmes analizave laboratorike, se cilësia e letrës dhe kush janë shtypshkruesit që e kanë përdorur atë letër. Do të studiojmë edhe cilësinë e ngjyrës, bojës së garmës. Po. Unë mendoj që do të jem pjesë e këtij projekti, më të thënë drejtën. Jam i ftuar që të jem pjesë e këtij projekti, dhe s'po zbulojmë më tepër, por do të jem pjesë e këtij projekti që ta spaku shumë ashtar, se të shumë çan ndodhen të armës se të kërkush, por unë jam i ftuar të marr pjesë në këtë projekt për dhënat ekspertizë teme, domethënë në lidhje me ato, dhe ne mendojmë që duke zbuluar përmes analizës laboratorike llojin e bojës që përdor për këtë shtypshkrim dhe letrën, ne do të gjejmë pastaj, do të shkojmë shumë afër burimit se kush është tipografi dhe vend botimi dhe shtypshkruesin e saj. Domethënë që kjo do të jetë një arritje e madhe, sepse edhe zbulimi i kstilografisë është arritje e madhe, sepse e zhvendos studimin e Buzukut tashmë duke larguar nga disa hipoteza të cilat ishin jo prodhimtare. Po, edhe ishte shpjegueshme për kohën, por këtu mbështetet në tekst. Po, se mbështetet në tekst dhe në fakte, dhe unë mendoj që studimet mi Buzukun, në shoh se këto dy libra janë rrinë këtij qëllimi që studiuesit tashmë të shkojnë të merren ballafaqohen me tekstin, me vetë librin, dhe prej aty të nisen në rinërtimin e hipotezave që do të çojnë pastaj në fakte të reja. Po jo përmes hipotezave të mendojmë se çfarë fakte mund të ketë këtu. Por duke pas faktin, ndërtojmë fakte analogjike, kur themi që A-ja është e barabartë me B-n dhe B-ja e barabartë me C-n, ne del që edhe A-ja është e barabartë me C-n. Në këtë mënyrë ne mund ta bëjmë analizën. Pra do të jemi më tepër aristotelik analizë. Jo fluturak, natyrës që të lajmë dëshirave tona, ngacmimeve tona. Unë kam dëgjuar kohë të fundit për shembull analiza që edhe ngulshin kam me të madhe që kanë drejt. Ti ke drejt të japësh mendimin tënd, por problemi gjithkush ka drejt, dhe kjo drejt nuk do të mohu askujt. Siç thotë Voltaire që unë jam gati që të jap edhe jetën për lirinë e mendimit tënd, por nuk do të thotë që unë pajtoj me mendimin tënd. Kjo do të thotë absolutisht. Dhe sepse unë pajtoj me një mendim racional. Universiteti është ose studimet dija, që është shkenca që do të thotë dije, do të mbështetet tek fuqia racionale, jo hamendësimet nxitura të shtyra nga impulsi racionale. Jo, nga njerë duken edhe më tepër si dëshira për të shprehur më kombëtar, por në pikpamje racionale, e kupton? Ne do të jemi racional, nuk lejohet një njeriu që marr gjithë jetën me dijen, por aq sa ka mundësi, do të jetë në përputhje pra të bijnë hipoteza racionale, të faktura dhe që edhe pastaj mendimet që mund përmbushën në të ardhmen ato hipotezë ose jo, mendime apo hipoteza, opinione, të cilat duke mbështetur nga një fakt edhe mund zgjerohen. Por ama duke mbështetur në fakt, dhe mund gjejnë fakte mbështetëse. Por kjo nuk është e thënë që gjejnë, nuk është e thënë që mund gjejnë gjithmonë. Por ne presim që
këtë fakte e pështetëse. Unë thash për shembull që Buzuku është botu nga Bindoni, po kjo nuk do të thotë që unë kam 100% sigur, sepse unë kam zbulu ta 10% të imazheve, por nuk do të thotë po 20% mund të lëkundin krejtësisht opinionin. O del një fakt tjetër në Bibliotekën Vatikane, letër midis Buzukut dhe Çmshkruesit edhe çdo lloj fakt tjetër mund të rrëzojnë qëndrueshmërinë e besimit tem që është, por unë mendoj që jashtë se treshe, duke pas parasysh që Çmshkruesit tjerë të rëndësishëm, por edhe që kanë përdorur këtë germ, nuk jetojnë ma, atëherë mendoj që rreth këtij qarku ka ngush 3 vetësh nuk del botimi i Buzukut. Çmshkruesi patjetër është o Sesa, o Bindoni, o të 3 bashk, që kanë bashkëpunuar në atë kohë, për botimin e këtij libri. Libri nuk është një ndërmarrje e lehtë, kjo është një ndërmarrje shumë e vështirë, sepse është afërsisht 10 muaj botim. Dhe po thot na kush kam një hipotezë që jo po është botu Fsherozi. Si mund të botosh Fsherozi kur urdhresa e Inkuzicionit ishte një herë 2 javë? Jo. Si mund të botosh fshehur? Pra sepse jo me idenë që fshehra kanë lidhje me protestanizmin, ku diun disa gjëra. Ai libri nuk e pas një shet protestanizmi. Pse? Se protestant për shembull, protestanizmi nuk je fshetet. Aty është ai pastaj Luciana din me intuit ka shumë bukur për shembull kur thotë që ai mund të botuar në Venecë te kisha afër kishë Shën Jobi diku sepse aty ajo është shqiptarëve. Jobi është profet dhe shenjtat profetik kanë bërë vetë venecian. Nuk e tradita bizantine nuk e ka bërë profet shenjtin. Shenjtin profeti pra nuk quhet me shenjt. Kurse ato thonë San Gjobe. San Gjobe do të thonë San Jobi, Shën Jobi. Pra me shën nuk janë profetët. Tradita e profet me shën është vetëm veneciane. Dhe a ka pas në kish, ne kemi pyet faktikisht edhe unë nuk e kam edhe pse thua që është traditë veneciane, ne përpjek me zbuluar në Kroaci apo në Sloveni, mos ka pas në kish ndonjë kapel që quhet Shën Jobi, as profet. A ka traditë kisha kroate apo kisha slovene apo bosnjake që të përdorin profetët si shenjtë, të emërtojnë ose të cilësojnë. Dhe nuk mund del në asnjë rast. Unë kam pyetur profesorët, njerëz kishës, meshtarë, njerëz që e njohin, po themi mirë traditën katolike bosnjake apo kroate apo slovene. Tradita ortodokse nuk e përdor këtë. Kemi të prerë traditë ortodokse e kishës, pra kisha slave, nuk përdor profetët si shenjtë. Nuk e quhen shën, nuk përdor këto lloje emërtimesh. Kurse ai përdor një shenjtët. Protestantë nuk njohin shenjtët, pra duke mos njoft kulturën, studiuesit tonë bien gafa skandaloze. Thotë ka pas prirje protestante, po si mund të ketë prirje protestante ja që njeh shenjtët? A kupton? Po jo, prirje protestante duhet bazë protestante. Po pra, duhet lëvizje protestante. Duhet të jetë lëvizje si usitat asu dikush. Po themeni që ato kanë bërë një lëvizje shet protestante, por ai nuk mund të njihte, domethënë shetët. Nuk e njeh protestanizmin shetët, kështu thjesht. Okej. Profesor, të falenderit nga zemra për këtë intervistë kaq erudite, po kaq të punuar, po kaq të thelluar në faktet e këtij librit të parë të gjuhës shqipe që kemi si dokument. Unë të uroj punë të mbarë në vepra të tjera, punë të mbarë dhe në realizimin e atij botimi që ju më përmendët të librit të Buzukut gjysma, e cilën e keni në dorë, e cila do na jap mundësi edhe neve që se njohim Buzukën siç e njihni dhe ju të vlerësojmë veprën, por ndoshta të bëjmë dhe punime më të thella në drejtime të tjera, për shembull në drejtimin e estetikës së Buzukut, në drejtimin si paraqet ai një shembull të një meshari italian apo latin dhe çfarë krijon vetë Buzuku, se nuk është vetëm përkthim i saj, por çfarë edhe krijon. Të gjitha janë për diskutu, janë diskutime sipër, edhe janë studiuar pjesë, do të studiojnë të ardhmen, kjo nuk është e thënë që do të thonë që një vërtet zbuluar sot është një vërtet e plot dhe e madhe dhe e përfunduar, por ne do bëjmë punën tonë.
Por me rastin e mbylljes së kësaj interviste unë do të falenderoj ju shumë si drejtuesi i këtij emisioni për komoditetin që më krijuat që unë të shpreh natyrshëm qëndrimet e mia në lidhje me librin, për mikpritjen tuaj që në takimin e parë, për një farë empatie që u kriju mes nesh, do të falenderoj shumë. Në këtë rast do të më lejosh të falenderoj shoqëninë Panshqiptare Vatra, zotin Alfons Grigje, Edmond Rakaj, të cilët u nxitën më nxitën botimin e këtij libri faktikisht, sepse libri do ta them këtë gjë në marrim, pat premtues të tjerë për sponsorizim e të tjerë dolën. E këto morën përsipër, e morën me shpatë, unë jam falënderues. Nuk di si të shpreh falënderimet bile për mundësinë që ato më krijuan për ta botu. Alfons Grisha, Edmond Raka, Ilmi Berisha, të gjithë ato që kanë sponsoruar librin, se tashmë po e shohim, po i përmendim gjithë sepse është mirë që të përmendim të gjithë, domethënë. Alfonsi është mik i jemi i kahershëm, domethënë. Elmi Berisha, detuesi i Vatrës, detuesi i përgjithshëm, Don Fredin, që do ta falenderoj pa mas për fjalët e tij inkurajuese, nxitëse dhe frymëzuese. Po ashtu edhe kolekcionohen dikur kemi pas njohje të kahershme të sotërisht në Florida, por unë e falenderoj shumë për atë donacion që edhe për mundësinë që dha këtij libër të dalë dritë me këtë cilësi që ka dalë. Edhe duke falenderuar në fund edhe për mundësi që më dhat, urojmë që të ketë dalë diçka e bukur. Natyrisht që ka dalë diçka e bukur, diçka ata që e duan letërsinë, që e studiojnë letërsinë, që dashurojnë letërsinë, historinë e gjuhës shqipe, kanë në këtë libër një thesar. Tani këtë thesar, të gjithë ju teleshikues mund ta dëgjoni vetë, mund të keni drejt për së drejt. Jo vetëm në këtë intervistë, por edhe në analizën që ne do bëjmë me ju në sallën e kishës së Shën Palit, në promovimin e këtij libri, në datën 4 maj, në ora 7 pasdite, ju do keni mirësinë të na dëgjoni dhe të ndjeni vetë punën kolosale që ka bërë profesor Vincenzi, duke u lumtuar gjurmët e qytetërimit shqiptar në librin e parë shqiptar që njihet. Urojmë që të zbulohen të tjerë të mëhershëm, të librin e Gjon Buzukut me sharin e Gjon Buzukut. Edhe njerë, ju falenderoj. Falenderoj jush. Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i tham fund këtij emisioni për të takuar në emisionet të tjera me të ftuar të tjerë. Mirupafshim.